Mirë, rikthehemi në studio pas kësaj hapësire publicitare. Shikojmë disa, vazhdojmë diskutimet këtu. Në fakt është normale, sepse temat janë aq intriguese ndonjëherë, edhe pse normalisht jemi të natyrshëm, jemi fair play mbi të gjitha, kjo është më e rëndësishmja. Mirë, shikojmë disa momente diskutueshme që ishin në ndeshjen Partizanit e UTA, edhe pse ne çështjen e Partizanit e diskutuam dhe analizuam paksa ndryshe, duke u referuar edhe mesjavës, por edhe fitores e fundjavës me të UTA-n. Shikojmë rastin e parë 11 metrëshin e Partizanit, e shikojmë momentin e parë regjia e Servir dhe pastaj gjykojmë së bashku nëse ishte vërtet apo jo. Bëhet fjalë për një penallti këtu? Patjetër, është penallti. Faul është. Ajo që është më tepër është ndryrja e mbrojtësit të UTA-s është e pa vënë në kuptimin e fjalës se nuk ka si farë rrezikshmërie. Nuk ka si fund sali birë, nuk e di. Faul, faul i pastër penallti. Mirë, është e qartë. Kjo shikojmë një ish futbollist i Partizanit. Atëherë shikojmë rastin e dytë, momentin e dytë, 11 metrëshin në krahun tjetër për skuadrën e Teutës. Ktu ndoshta mund të kemi një dyshim, bëhet fjalë për një faul brenda apo jashtë zone? Atëherë këtu mund pa dashur të shikojnë futbollisti Ramani, ai që ka bërë faulin, është brenda zonës, në momentin që kërcen, atëherë çdo sikur dhe në vit jetë, rregulloria ka që është penalti, është, do të thënë edhe sikur të jetë në vit drejt. Domethënë futbollisti futbollisti ka qenë, futbollisti ka qenë që ndajnë këtë pa jo. Gjyqtari ka dhënë faul në momentin që është afruar, ka parë nga ansori, ka dhënë penalti. Sepse ndeshjen e kanë ndjekur dhe në momentin që ka është afruar atje ka kthyer kokën nga ansori, ansori ka thënë ishte penalti dhe ka dhënë 11 metrësh. Pra është 11 metrësh. Mëse po, lojtarët e UTA-s shkon të kërcej për të goditur topin, i cili topi është brenda kufive të zonës. Dhe mbrojtësi i Partizanit është brenda zonës. Edhe ai është brenda zonës, kjo edhe unë e konsideroj. Kështu që edhe në vit fatale po të jetë bëvon është penalti. Okej. Okay. Më thënë, më fal, edhe në vit drejt po të jetë me atë, gjithmonë merr prioritet. E pa, ashtu se 2-1 e broi, nuk është se ndryshojnë gjë, po don. Jo, e buri në disa momente në vështirësi Partizanin. Loja Partizanit ka rënë. Po Teuta, jo, Teuta është një ekip që po luan pa bërë llogari. Dy dëmtimet e Xhipit dhe Bylykbashit e dëmtuan skuadrën. Edhe kjo është penalti, edhe kjo mbrapa, po ta shikosh në hyrje ndaj çotës, në hyrje dytë. Kjo në hyrje këtu ndaj çotës, edhe kjo është se ka prekur çota topin, pastaj e ka shtyrë. Po, nëse kemi ndeshje pa histori, këto janë ndeshje që janë që nuk kanë shumë histori, domethënë. Po, përpara ndeshjes këtu, mirë po aludimet, ajo që bën ndodh futbollin shqiptar është që kur mendon një tifoz ose më mirë një person që ka luajtur një skedin dhe mendon që Barcelona e shiti ndeshjen 0-1, atëherë imagjino se ç'mund bëhet në futbollin shqiptar, se ne duam të flasim për futboll dhe nuk flasim dot. Sepse në çdo javë është e shiti e bleu. E vërtet. Stadiumi boshatisur. Edhe kjo nuk është klima e mirë, por sepse sigurisht pa që është bashkon të njohin me fatin edhe atë që realisht luan pastër ti. Dhe në një moment që Laçi luan fiton me Kuksin apo fiton me Tiranën, atëherë fillon pasaj ja dorën aleancat. Sigurisht aleanca do ketë, sepse ka 4 vjet që ka aleanca kampionati shqiptar. Edhe jo vetëm 4. Po pa aleanca nuk mund dalësh. Nuk do të kampion në Gjermani, jo. Shohim edhe dy ndeshjet e tjera të luajtura sot, fitoren e Flamurtarit me Elbasanin në Pokrades dhe fitoren e pasër 2-0 të Vllaznisë me Apolloninë. Vllaznia rikthehet tek fitoria duke mposhtur Apolloninë me rezultatin e pastër 2-0. Në një loroboriçi thuajse të boshatisur, ata tifozë të pakët i kërkojnë djemve të Blado Ranierit të zgjohen, dhe zgjimi erdhi vetëm në pjesën e dytë, ku golat e Likës dhe Sozës i dhuruan suksesin kuqe bluve. Në një atmosferë të ftohtë, ashtu si edhe situata që po kalojnë shkodranët, pjesa e parë dhuroi shumë pak emocione. Gilman Lika rikthehej të marrë fatet e Vllaznisë në duar, duke i dhuruar një asist perfekt për Sozën në minutën e 47. Me sulmuesin uruguayan që nuk gabon me portën e boshatisur. Dyshja Soza Lika projektojnë edhe golin e dytë 9 minuta më vonë me uruguayanin që i kthen Reston Likës. Fantazisti i shkodran tregohet i sakt duke dyfisuar rezultatin. Me 26 pikë në total pas 23 javësh, Vllaznia mund të qëndrojë qetë larg çdo makthi që mund t'i sjellë zona e ftohtë. Ndërsa për Firakët, vetëm një mrekulli mund t'i mbajë ende në superiore. Non è la prima vittoria, ma è
la prima vittoria che arriva dopo tante altre che sono state mancate. Kjo nuk është fitoria par, por është fitoria që kanë ardhur disa humi që ne kena bërë. Kjo është kampionati jonë, këtë në shkodet që do lozim, dhe të mendojmë që të lozim një, të mendojmë për fazën e katërt. Unë në këtyre njëzit du me i kujtu vetëm që me Apollonia minus 7 majtë dhe me Elbasani minus 3 majtë. Cosa vogliono? La Champions League o l'Europa League? Elbasani lufton, dominon, por edhe humbet. Verde Blut nuk kanë as fatin me vete në përçapjet e tyre për të siguruar pikë të vlefshme në luftën për mbijetesë. Në stadiumin e Pogradesit, një gol i francezit Buval në të 89-ën ka vullosur fitorin e vlonjatve, të cilët arkëtojnë një tjetër 3 pikësh. Elbasani e nis më mirë lojën, por rastin e parë do ta kenë miq. Shehaj do të dribloj Ruçin në të 17-ën dhe do të gjuaj, por topin do ta largoj pa shkuar në rrjet Musta. Lamça do të ftoj për gol qyrbe në të 27-ën, por Xhelilaj nuk do të ketë shqetësime. Kamerunasi Jon Sha do të kërkoj të shënoj me akrobaci në të 37-ën, por do të gjuaj si për Traut. Edhe pjesa e dytë do të nisë si e para. Elbasani dominon, dërsa i afrohet golit në të 52-ën, kur Agboi ka një mundësi të artë shënimi, por të dëgjuaj jashtë. Në të 72-ën është Sulaj që harkon në zonë, por topi i parakalon të gjithë pasqyrën e portës, pa u devijuar nga askush. Edhe Gava do të provoj fatin me një gjuajtje nga larg, por pa rrezikuar. E ndërsa Elbasani vijon me përpjeket për të shënuar, është flamurtari që realizon kur Harkimi nga këndorja gjen francezin Buval të pashqetësuar në zonë që tund rjetën. Pas kësaj nuk ka më kohë për reagim, ndërsa Elbasani pajtohet me humbjen, teksa flamurtari gëzohet një fitoreje të vuajtur. Pak në sot kemi humbur 7-8 raste të pastra dhe më vjen keq që sot ne dalëm dur bosh nga kjo ndeshje. Deri në momentin e fundit unë kam thënë nuk dorëzohem. Elbasani do vazhdoi rrugën e vet të që ka nisë dhe po vazhdo me këtë lojë siç po vazhdojmë prapë ju them dhe tjetër ne do mbijetojmë. Pikë së pari dua të përgëzoj Elbasanin, që pavarësisht se mban vendin e fundit në renditje, ka luajtur për të fituar. Këtë u thash dhe trajnerit të tyre. Ne fituam, por nuk fituam me një lojë të mirë. Është logjike që kur lënë në shtëpi 4 lojtarë dhe luan me dy të tjerë që zbresin për herë të parë nga fillimi në fushë, të mos luash mirë. Jam i kënaqur me fitoren, jo me paraqitjen. Rikthehemi në studio pasi kemi ndjekur edhe bllokun e fundit të kronikave. Fitori në momentet e fundit në ndeshjen e Elbasanit me Flamurtarin. Ka shumë çështje profesor, u po i drejtohesh Atamit për ndeshjen e Flamurtarit. Jo, sigurisht, më thënë, është një ato ndeshje që unë e thashë në fillim që një ndeshje si Flamurtari me Elbasanin, ne do dëshironim të paktën që Flamurtari të ishte nga ato skuadra ashtu siç e filloi edicionin, të ishte të paktën do të ishte baraz me Partizanin, me ekipet e Kreut që luftonin për titull, ndërkohë që tashmë Flamurtari pas eliminimit nga Kupa që bëri me Snerbeun, është një skuadër që kuptohet do të luajë me atë shprehjen e famshme për të respektuar kampionatin. Sigurisht sepse është një skuadër që megjithatë, unë do thoja me pikët që ka, nëse do të referohem një faze të katërt e cila nuk ka filluar, mos harojmë janë 9 ndeshje, 9-3, 27 në anën matematikore, edhe Flamurtari, edhe Laçi janë skuadra që edhe pse të distancuara deri diku nga vendi 4, nga 44 pikët e Partizanit, sigurisht, domethënë me 6 apo me 7 apo me 8 pikë larg, gjithsesi unë do thoja që janë 14 ndeshje, në 14 ndeshje me po ti marrësh me pikë, sigurisht janë shumë pikë. Megjithatë, unë do thoja që Flamurtari sot me ndeshje me Elbasanin sigurisht nuk ka se çfarë të shkruash fare, do thënë. Por të njëjtën gjë, ajo që më ka shumë më tepër është me atë që po ndodh te Vllaznia. Dua ta prek këtë sepse të them të drejtën e kam ndjekur pak a shumë ecurinë e Vllaznisë. Do thoja që një trajner karizmatik shumë si italiani Baldo Ranieri, i cili për hir të vërtetës edhe kur erdhi shumë pak besonin që ai mund të drejtonte të ekipi i Vllaznisë, flasin për një nga emrat ose më mirë për djepin e futbollit shqiptar, siç është Vllaznia. Por vjen një moment që po të dëgjoja intervistën e sot edhe në konferencë shtypit ka thënë çfarë prisin nga Vllaznia. Mos doni një Vllazni për Champions League apo doni një Vllazni për Europa League. Se për hir të vërtetës po të referohem edicionit që kaloi, Vllaznia ishte një skuadër që deri në momentet e fundit shpëtoi. Do të thënë ishte një skuadër që edhe pse llogarit bënin që ta shpëtonin Vllaznin, nuk do të kishin Vllaznin. Atë llogarit xhorën Kastriotin edhe Besën, sepse nëse nuk do shpëtonin këto, edhe pse këto skuadra për hir të vërtetës ne e dimë gjithë, sepse çfarë skuadre kishte Kastrioti dhe çfarë skuadre kishte Besa. Por po të mos hyr këtyre llogarive, gjithsesi shpëtoi Vllaznia. Por Vllaznia gjithë të keqen për hir të vërtetës e ka nga menaxhimi. Un vazhdoj të mbetem asaj. Ne do të shikojmë Vllaznin. Pastaj e ka të drejtë Ranieri? Un do të thoya Ranieri ka shumë të drejtë. Ranieri mund të mos jetë Ranieri i madh, mund të jetë, por
me atë çka ka treguar në kampionatin shqiptar, unë do të thoja kjo vllazni, ndryshe nga edicionin përpashëm, është një vllazni që është në ujëra të qeta. Është një vllazni që nuk mund të shkojë as më lart, por edhe nuk mund të bjerë më poshtë. Kjo është vllaznia që tani e ka ndërtuar Ranieri për i të vërtetë këtë vllazni e ka marrë. Nëse që ndroi thotë vllaznia, atëherë duhet më lënë të qet thotë. Mbietesën e kam siguruar jo prej javë përpara. Jo, është më së normale. Tashmë ajo që është, domethënë, nuk e di çfarë kërkojnë detyrimet e vllaznisë. Detyrimet e vllaznisë është e vërtetë. Vllaznia është e përfolur për trukimet e rezultateve. Sepse fitoret e Kukësit dhe fitoret e Tiranës brenda në Shkodër ishin të përfolura për sa i përket arsyes. Megjithatë, Ranieri i mëson një pike që në fakt është një realitet shumë i prekshëm, që zyrtarët e klubeve shpeshherë bëhen trajnera apo marrin mbi vete. Sepse para emisionit të gjithë po diskutonin me profesor Farukun. Jan disa gjëra që ai tha shumë mirë. Sot e kam ndjekur intervistën e tij në Supersport kur tha: "Un nuk njoh asnjëri nga detyrosit e vllaznisë. Un njoh kryebashkiakun dhe njoh detorin teknik që është Grima. Të tjerët që flasin e i shikojnë në përkët gazeta, i shikojnë që japin intervista, i shikojnë që Ranieri bëj gati valigjet, edhe sot ishte detyruar të thosha futbolistave. Ajo tabela ati zgjoni, është me të vërtet, mos harojmë që po luante me Apolonin. Dhe i thash futbolistave, në qofë se ju sot nuk mendoni, ose mirë, nuk fitoni, atëherë më thoni që mund të marrë valigjet e tiki. Por sigurisht ai ka një kontratë. Ka një kontratë me Vllaznin, ka bërë më të mirën e mundshme çfarë mund të bëjmë me këtë skuadër për Vllaznin. A duhet të largohet Ranieri? E cila filloi me probleme, më fal, Elida. Filloi me probleme dhe po vazhdon me probleme. Filloi me probleme për sa i përket anës, jo po iku presidenca e Sicerane, jo po. Okej. Sido që tjetër. Në këtë situatë që jemi, gjashtë humbje radhazi, a duhet të largohet Ranieri? Më fal, sigurisht, domethënë Ranieri mund të bëjë edhe 8. Tani analiza e Vllaznisë është ku është Vllaznia. Vllaznia nuk rrezikohet as për të në kategori, edhe nuk as për të shkuar në Kupat e Evropës. Është një vllazni që bëri 6 fitore resht, nuk i tha njëri gjë. Erdhi fitoi Mesi Mastavës me Partizanin, mori me, nuk i tha njëri Ranierit bravo të qoftë. Bile i tharë, ore kujdes se prishe skemën, duket, mos i kanë thonë kështu. Ne nuk themi që Ranieri është trajneri për shtatën, se themi dot për Vllaznin. Ta heqësh këtë trajner që ka një kontratë është i huaj, do i marrë ato 4 herë nga 2500 euro që ka për të marrë, apo të marrësh diku tjetër, nuk ka asnjë sens. Vllaznia nuk e ka problemin këtë trajner. Po pra tani për çfarë fitoi? Jo, po pikërisht nuk e ka. Unë nuk besoj, po nuk është a është apo jo trajneri i dur për Vllaznin, kjo është domun. Ato që ne duhet na shqetësojë është po shikoja stadiumet 1-1 që janë stadiumet bosh. Jo thotë që ky produkt që ne nxjerrim aty, lojtarët që luajnë, ne nuk mund të themi që tifozi shkon në stadion për të parë ka fituar apo jo. Duhet të shkojë për të parë 90 minuta spektakël, më parë të shohë një futboll të bukur, një lojë. Si mund në Shkodër s'ka, Elbasani ishte bosë luante në Pogradec. E çuditshme thon, mes kampionatit stadiumi i Elbasanit në rekonstruksion, stadiumi i Tiranës, i dytë stadiumi i Tiranës në rekonstruksion. Mes kampionatit rekonstruon stadiumet, vetëm Shqipëri ndodhi 3 nga 10 stadiumet e nevojshëm janë të zënë për të luajtur ekipet. Pa nuk ka tifoz, nuk ka njerëz që shkojnë ta shijojnë këtë spektakël. Ne do edhe ne që vim në emisiona duket sikur ato që na dëgjojnë apo çfarë ne s'po ju shikojmë atje don çfarë pra nuk e ndjen që ky futboll, ky sport është sporti realist, sporti më i ndjekur, sporti më i dashur i shqiptarëve. Pra duhet të duhet të shesin produktin, nuk po e shesin produktin. Don këtu problemi është të gjithë ata aktorë, këtu nuk jam dakord me profesorin, të gjithë aktorët që prodhojnë sport duhet kuptojnë që ky produkt në fund fare nuk është shitur. Atëherë çfarë kuptimi ka skemat e vllaznia? Urdhë? Çfarë kuptimi ka skemat e vllaznia? Kjo skem që po bëhet. Atëherë në interes të kujt është kjo? E gjithë kjo skem është skem. Në interes të vllaznisë. Vllaznia, unë do të thoja është një mjegullnar që vllaznia nuk ka skem. Nuk ka asnjë lloj lidhje. Vllaznia menaxhohet nga një bord i një këshilli bashkiak, pa dashur të bëj ekspertin. Janë përball zgjedhjeve lokale, do fillojnë përplasjet e jo është përgjegjësia ime, përgjegjësia jote. Vllaznia vazhdon të jetë peng i një bashkie që s'duhet të ishte dhe natyrisht kur je peng i bashkisë, kur bashkia vjen drejt fundit të mandatit, janë këto probleme. Vllaznia absolutisht atë që bëri Tirana do të ikë njëherë nga bashkia dhe pastaj të shikojmë se sa do jetë zona të funksionojë. Dhe me të vërtetë është shumë e pranueshme si gjendje, se më tepër se kaq në këtë kampionat dhe me këto kushte jashtë sportive që ka, nuk mund të bëj. Tifozët shkojnë ndeshjen aty sepse kaq ka mundësi Vllaznia, kur fiton bravo, kur mbet nuk është mundi botës zonë. Te Vllaznia shikojmë në gazetë një prefekt që thotë e marrën Vllaznin dhe mbajnë Vllaznin. Tani unë nuk e imagjinoj dot se si një prefekt mund të mbajë një skuadër futbolli. Tirana me bashkinë më të madhe të kryeqytetit, me buxhetin më të madh, pogoni është këtu dhe e di çdo të thot sportin Tiranë.
Basha kur dite në fushat tha, do të rikthej derbin Tirana Partizani. Por vjet, Basha mund thote që do të rikthej Tirana Partizani. Rikthej o Partizani për përnëzit e Tirana. Po po, e kam thënë dhe këtu. Ose se këtë u e Partizani. Të lutem, më fal, u rikthy Partizani, po, po, rikthy. Po, shumë, po mund dite Tirana. Pse? Sepse, po, ama, dakor pa dakor, po pra, mënyrën e menaxhimit po them. Atëherë te vllaznia kur del prefekti dhe thotë që do ta marr, e marrun vllaznin, domethënë këtu janë gjërat, domethënë që janë pasi lloj, nuk e di se si mund të marrë një prefekt, mund të menaxhojë një ekip futbolli që kërkon 500-600 euro. Megjithatë, kjo është Shqipëria, domethënë kur politika është ajo që tha, është ajo që tha tani. Po sa ngjena si mund tjetër ashtu. Po tani sepse edhe kur kemi zgjedhje vendore, edhe kur kemi zgjedhje lokale, edhe kur kemi zgjedhje tash ne jemi bër, atëre është ajo që themi ne që politika gjithmonë kur ka nevojë për sportin, mundohet të afrohet te sporti. E përdor keq, ky është problemi, sa mund ta përdorim mirë. I qëndrojmë situatës në Superligë, i referohemi edhe sfidës që do të luhet nesër, që do të vendosë ndoshta kreun e Superligës, do të përshtjelloj pak situatën kreun e klasifikimit, por mund ta nxjerrë edhe një skuadër tjetër kryesuese. Shohim situatën në të dy kampet, qoftë tek skuadra Skënderbeut, po ashtu edhe tek Kuksi, përgatitur nga Jeton Salimi. Skënderbeu Kuksi është ndërruar që prej sezonit të shkuar në një nga përballjet më interesante të Superligës Shqiptare. Korçarët, që u shpallën kampion, hasën jo pak vështirësi përballë verilindorëve që u renditën të dytët. Në këtë sezon, të dyja skuadrat kanë shënuar nga një fitore secila. Skënderbeu fitoi jo pa polemika në Korçë, teksa poshti Kuksin 2-0, ndërsa në fazën e dytë ishte goli dushkut ai që udhëroi kampionëve të dimrit 3 pikët. Por ndonse kjo është një përballje delikate, për të dy trajnerët nuk është një luftë për jetë avdekje, pasi deri në fund të kampionatit ka ende shumë betejë për të zhvilluar. Shumë parashikime s'mund të japim për këndeshje, për faktin sepse janë të dy skuadra rivale, skuadra që pretendojnë. Nuk është thënë sepse ecuria e një skuadre varet komplet nga një neshje, ka shumë neshje të tjera të cilat mund të përcaktojnë shumë gjëra. Nuk besoj se do të ndikojë ky si për neve si për Skënderbeun sepse kampionati është i gjatë. Tash secili synon 3 pikë të marrë në këndeshje në pikët maksimale në këndeshje, por jo në këndeshje, po ndeshje të radhës. Por për moment jemi duke biseduar për ndeshjen e radhës, e cila është edhe siç thashë që kampionati është i gjatë, do ketë ndeshje tjera interesante. Për trajnerin Mirel Josa, ndeshja e nesërme ka një klet shumë të madhe për të zgjidhur, ku mungesa e kapitenit dhe liderit të skuadrës, Blendi Shkëmbi, mund të sjellë ndryshime në vendosjen e lojtarëve në fushë. Nga momenti që Shkëmbi mungon, dihet që është lojtar i rëndësishëm për ne, lojtar që ka qenë gjatë gjithë kohës pjesë qoftë morale, qoftë cilësore e skuadrës, por ne do të mundohemi që mungesën e tij ta plotësojmë. Kuksi nga ana tjetër është i kompletuar, ndërsa i vetmi që ka kryer stërvitje të diferencuar është Jefferson. Skuadra është shumë mirë. Jemi duke përgatitur për ndeshjen e radhës. Grupi i plot. Ndoshta deri në momentin e fundit shohim si do të vazhdonë rikuperimi i Jeffersonit. Por do jetë ngrumbullim edhe ai. Në stadiumin Skënderbeu do të kthehet sërish Pero Page, që më parë dhe kujt ka fituar dy tituj kampion. Për Shaqirin, lojtari nuk do të vuajë nga emocionet, pasi është përballur dhe në të shkuarën me situata të tilla. Ndërsa Josa po mendon një skem mbrojtëse në gjendje për të ndalur lojën sulmuese të nën kampionëve. Janë dy skuadra të cilat luajnë shumë ndryshe nga njëra tjetra. Ne do të jemi shumë kujdesshëm për të kapë pikat e forta të Kuksit në mënyrën se si luan Kuksi. Kështu që do të kemi parasysh që duhet jemi mjaft kujdesshëm në momentet veçanta loje. Me Perun jemi tu bisedu vazhdimësisht sepse në nuk do të thotë se ka luajt në Korçë, pasi Perun ka luajtur në ekipe të tjera në Shqipëri. Është profesion i tillë që duhet përballesh me kundërshtar sepse sfondi ai jeton nga për moment jeton nga Kuksi. Edhe është profesionist. Ndeshja Skënderbeu Kuksi do të zhvillohet ditën e hënë në orën 18 në qytetin e Korçës. Interesimi i jashtëzakonshëm për Skënderbeu Kuksi dhe është më se natyrshme që të ketë një impakt të tillë një ndeshje e kampionatit, duke qenë se janë dy rivale të drejtë për drejta për titullin kampion në garë. Po, jo vetëm. Ndeshja nesër është e rëndësishme, por duke pasur parasysh që nuk kanë diferencë, është një ndeshje që pavarësisht nga rezultati do i mbajë përsëri të dy ekipet në lojë. Duke marrë shkas dhe nga komentet dhe analizat që u bën për dy ekipet
e tjera, Vllaznin dhe Flamurtarin, ndonë sa ato kanë qasje disi të veçantë në mënyrën se si administrohen dhe menaxhohen, sepse tek Flamurtari ka një administrim dhe një investim më të madh në ndërtimin e ekipit. Po pavarësisht nga kjo, Flamurtari dhe Vllaznia, duke qenë Flamurtari dhe Vllaznia, duke qenë se nuk rrezikon rënjen nga liga, mund të përbëjë një kërcënim serioz në mënyrën se si ato mund të përdoren për në grupacionet dhe aleancat për për ekipin i cili do të ngrejë trofeun. Ato mund mos jenë të afta për të futur në kompeticionet europiane, por janë të afta për të rrëmbyer pikë dhe për të luftuar, ashtu siç bëri Laçi sot për që i mori 3 pikësh në Tiranës, qoftë Flamurtari, qoftë Vllaznia, në ndeshjet në cilat do të kenë me 4 ekipet rivale për titullin kampion, besoj që do të jenë vendimtare. Ndonjëherë besoj që ato do të jenë më vendimtare se ndeshjet direkte. Po, se ndeshjet. Jo, ne jo duhet mundoja vetëm për vetëm kuadrin e kësaj humorit që futbolli sidoqoftë nuk është politika, do, nuk është se aleancat janë kaq fluide ose kaq të dukshme, do. Në futboll unë mendoj që në futboll janë më solide se sa në politikë. Unë them që jo, pikë. Atëherë unë kam vëllai them për këto sportive se sa për ato të politikës. Prandaj po them që nuk ne na bën përshtypje kur bëhet ndonjë aleancë sepse janë ndodh, jo se nuk ndodh, po nuk është se përcaktoi, nuk është se Flamurtari do dalë, thotë tash nuk ndodh me Flamurtarin, them unë nuk ndodh me Vllaznin, tash në moment caktuara preferencat janë, po nuk do thotë që kjo e bën ju që parë vetë deklaruat që ndeshja me Tiranën që e trukuar. Po, jo, nuk thashë e trukuar, thashë e ndodhin, po nuk janë kaq, si më thënë, prezente të përhershme, sepse kjo pasaj do ne nuk do ta pranojmë, do thoshim që kot flasim për futboll se nuk është në futboll ky. Kur ndodh ne na bën përshtypje që do të thotë që prapa akoma kemi besim që një pjesë e mirë e futbollit e sportit nuk është e përfshirë në këtë lloj afere. Dhe prandaj po them donjë që mirë, në ato pak raste po ti referohemi konkretisht Skënderbeu Kuksi. Jo, është një ndeshje vërtet. Të paktën ne mendojmë dhe besojmë që do të jetë një ndeshje vërtet duke patur edhe inatet e kohëve të fundit. Unë them që jo vetëm për çështjen Olainka, por për shumë çështje. I vetmi handicap i kësaj ndeshje që bëhet hënën, unë do ta preferoja sot në një ditë në një orë që të shikoj, sepse ata njerëz që kanë mundësi duhet ta shohin, është janë ato momente që japin sportit vlerën reale, futbollit vlerën e tij reale, është një përplasje që sporti është gjithmonë i lidhur me fundjavën, kjo është vetëm i ka gjithë brenda dhe ne flasim për aspekte negative të sportit, është normale sepse ato bien më tepër në sy. Nesër është një pjesë pozitive, një vitrinë shumë e bukur e futbollit, e supozojmë të tillë nuk të rriqet asnjëri mbrapsht. Trajnerët thonë me diplomaci që ka akoma, sepse nuk duan që ta quajnë ditën e fundit nesër, por realisht ai që fiton nesër ka bërë një hap shumë të rëndësishëm përpara, të paktën moralisht. Të paktën si fitore. Sidomos Kuksi po fitoi e ka goxha të mirë, por lufta mediatike që ka filluar me dy skuadrave, unë do të thoja me futbollistin Olainka, sigurisht që e ka ndezur më tepër këtë. Sigurisht në çdo javë, në çdo studio televizive, sidomos kur ka mundësi të dy presidentët janë bërë protagonist, më thënë, si zoti Taka, ashtu dhe zoti Gjici, në për gazeta, sigurisht, futbolistët... Kjo është një indikator për të ndezur sfidën, po sfida vërtet është në fush. Kjo është një qajtë, u bë traditë në Shqipëri që për para ndeshjeve të rëndësishme të krijohet kjo lloj fryma, po kjo është ngelet në fush. Edhe nuk duhet dalë nga fusha. Edhe futbolistët po kalojnë edhe drejt forma sportive, ku njëri thotë që ka formën sportive para se të flasësh, jo po tjetri thotë kështu. Do të thonë është një ndeshje që normalisht do të kemi, ne shpresojmë të shikojmë. Si ata vështirë të shahen deri ditën që zihet pasaj kur më pasim. Shpresojmë të shikojmë një futboll, do të thonë që normalisht janë në këtë ndeshje. Stadiumi Skënderbeu është një stadium që e afron, do të thonë, ka një performancë të tillë që të afron një ndeshje, do të thonë, normale për dy skuadra. Besoj me drita është në orën, mos gaboj, në orën 18, mos gaboj. Po, në orën 18. Në orën 18, kur sigurisht janë dy skuadra që kampionja dhe në kampionja e vendit, dy nga ekipet tona më të mira, edhe që sigurisht dhe janë pretendente. Profesor, do të marrim më tepër kredit e skuadra që fiton, apo kjo ndeshje nuk mund të konsiderohet si një finale, shumë shpejt për ta patur të tillë? Unë mendoj që Korçë do të ishte më favorite në rast se do të ishte dhe Shkëmbi brenda. Jo se Shkëmbi vrapon shumë, apo bënde i qudi atje, për te ke fundit është një lojtar që je frymarrja ekipit, dikur ta mbaj topin dhe dikur ta japi. Dhe në këtë sens, them që i prishet të harmonizimin, apo atë mbarvajti që ka Skënderbeu, që ka ardhë dherë këtu.
Kjo nuk do të thotë që së Shkombi edhe Skënderbeu do të dorëzohet, po mendimi im personal është që do kishte një avantazh diçka më të madh. Tjetra është që loja është e hapur. Duke marrë parasysh që Skënderbeu luan në fushën e vet, them se ka prap çik më prioritete, çik më avantazh. Për sa i përket asaj tjetrës, pastaj që dy presidentët përfshihen në këtë, nuk e di, s'do të isha dakord kur që të mereshin presidentat me njëri tjetrin, se pasaj jo amplifikon edhe poshke lojtarët edhe nuk më duke se kanë një bukurim. Me të vërtet, futbol jo, në një farë mënyrë e shkryuar futbol, një lojë armisien, thonjë za. Po pikrish, që kjo nuk duhet kryohet, që se ata përqojnë der poshtë dhe ne, mendoj që nuk duke... Profesor, ne mësive duhet i uem, jo armisive, armisit shprodhojnë rivalitet, flasë në planin, jo armisit këshu, armisit janë problem në sport, nuk janë armisit. Dakor, edhe me këtë porama nga jerë armisit, bëjnë dhe atë, që u bërë jo dhe atë. Se ata, zagonisht, që ndodhë në përfusha, Flasë një punë anisi sportivo, nuk e nëzirë jashtë kontekst sportivo. Po jo, përqohen se ka të bëjnë me masën edhe përqohen. Me gjithë të është e drejta tyre mund të bëjnë si dunë në këtë sens. Po, mendoj që do tjetë një ndeshje që nësëse do tjetë përsaktuse për fitimin e titullit. Ka ndeshje pra për para. Njëse, ajo që agravëm, më thënë, më një fitore e Kuksit, sigurisht i e blerë shumë të mëdha dhe bën që Kuksit ketë një farë, më thënë, ajo është. Ka një marsh më tepër në kampionat. Sepse krijohet diferenca. Determinimi do të jetë por Shkodra kursi mendon që janë me 14 ndeshje, unë do thoja janë shumë pikë. Nuk po. Shikoj, takimet direkte janë ato që kemi thënë, domethënë duhet ja 6, pra mirë që merti 3, po ja heqja ti tjetër, pra ikën ai më poshtë se ty. Është ajo që përmend edhe Partizani Tirana, kështu është Kuksi Skënderbeu. Pra nëse Kuksi është sa pikë është 3 përpara sot. Sot është baraz me Tiranën, 27. Po pra, do të ikë edhe 3. Do të thotë që përfundimisht Korçën e nxorin nga lufta për titull. Kështu që se shkon 6. Kjo është diferencë matematikore. Gjithatë është faza 4 kur fillojnë tenderat, është tenderat hapen në fazën 4. Determinon se janë hapë tash ti në rregull. Do jetë Durrësi, Vlora dhe Shkodra që do ta vendosin kampionatin për mua. Do të fillojmë premjet për ekipet e vogla që duhen nga ekipeve të mëdha. Kjo është gjë normale. Ne jemi ta shohim këtë ndeshje nesër, por pastaj flasim për këtë. Mirë, shikojmë edhe përballet e fundjavës. Apropos Skënderbeu Kuksi që do të luhet nesër në orën 18:00 në qytetin e Korçës, përballet e fundjavës arshme do të jenë këto. Tirana Partizani, derbi kryeqytetit që pritet me shumë interes, Flamurtari Laçi, një tjetër ndeshje e rëndësishme, por kjo për mesin e tabelës, Apollonia Kuksi, Teuta Skënderbeu dhe Vllaznia Elbasani. Këto do të jenë çiftet e fundjavës tjetër që ne do të kemi në fokusin tonë të diskutimit. Shikojmë edhe faqen kryesore të gazetës së përditshme Panorama Sport, që tashmë ka mbritur në redaksin tonë. Regjia me njëherë ka servirur dhe në ledualet e studios, titulli kryesor i kthehet Partizani, tifozët paqe me Duron. Ultrasit zbuten për para derbit, kërkesa për shkarkim ishte provokim në faqen 6 dhe 7. Të kuq mundin Teutën në një stadium të boshatisur, Fazliu, gol me profeci. Kja dhe fotoja kryesore, gazetës Panorama Sport, e lidhur me titullin finale për titullin Njosa, Pejq nuk më tremb. Replikon Shaqiri në Korçë që druhem vetëm Vorës. Almuça, kush fiton sot, vendos një dorë të trofeu. FSHF-ja beson super sfidën gjyqtarët Lorenci Emini në faqen 24 të gazetës Panorama Sport. Koment nga Gazim Sinemati, Skënderbeu Kuksi, luajnë futbolistët apo zotat. Vendimi FIFA-s Dinamo se hiqen 3 pik prej një serbi në faqen 16. Tirana bje në Laç, zgjohet Vllaznia, kur Binasit leksion Bardebluve, Flamurtari i falet golit të Buvalit. Kategoria superiore me rezultatet e javës e 23 në faqen 5 dhe 9 të Panorama Sport, kategoria 2, Gallat në Erse, Kulcyra nuk ka fanella. U 17 dhe U 19 në faqen 14-15, Teuta me hap kampioni ndalet Shkëndija e Tetovës në faqen 14-15. Shikojmë edhe zhvillimet ndërkombëtare të futbollit, gashi monstruoz, Balaj ndëshkon Cikalleshin nga legionarët. Ka patur edhe golat e legionarëve në këtë fundjavë sërish, ashtu si dhe javën e kaluar. Kjo është një gjë shumë pozitive për futbolistët tanë të kombëtare, të cilët vetëm pas pak kohësh kanë Cikalleshi ka qenë përballë Balaj, RKS Splitit ka luajtur me Rijekën.
Dhe barazimit për dhe ka shënuar Banaj. Dhe është një lajm shumë i mirë sepse na pret dhe sfida me Armenin, kështu që ndoshta do të kemi një atmosferë më të mirë në kombëtare. Në Itali ringjallet Milani, Cagliari sfidon sot Interin në faqen 18 dhe 19, ndërsa në Spanjë Ronaldo nuk fal, Reali shkon plus 4 nga Barcelona në faqen 24. Këto pra janë titujt kryesorë të gazetës Panorama Sport, që ju duke nisur nga dita e nesërme do ta gjeni në tregun sportiv, është gazeta më e shitur sportive në Shqipëri. Këto pra ishin zhvillimet që ne diskutuam kryesisht për sa i përket çështjeve të kategorisë superiore, por do të ndalemi edhe në kategorinë e parë të futbollit. Java e 15, aty kemi fokusuar dy ndeshjet më kryesore të grupit A dhe B. Ndjekim kronikën e gazetarit Erion Shkëmbi për më detaje se çfarë ndodh në këtë kategori. Dhe ajo paraqet shumë interes, ka rezultate shpesh herë surpriz, gola, problematika, dhe ne do t'jemi pranë çdo javë për t'ju sjellë të gjitha informacionet që vijnë nga futbolli kudo që ndodhet ai në të gjithë Shqipërinë. Ne shohim kronikën bashkë. Tërbunin poshtë me goleada do duke treguar edhe një herë supremacinë e saj në kategorinë e parë. 7 gola realizoi skuadra e drejtuar nga Elvis Plori për të koleksionuar në këtë mënyrë fitoren e 12 sezonale. Shifra të denja për një ekip që synon Superligën. Kepi, Djarmati, Mziu, Kabuni dhe Greca me një triplet ishin autorët e golave. I përgjigje tërbunit kryesues me një fitore edhe Mamurasi, që mposhti në transfert Veleçikun fal një dopjetet Fonsekës. Ruan trendin e fitoreve në javën e 15 dhe Beslidhja, që mposhti Besën me rezultatin e pastër 2-0, vendosi fatet e takimit të Gjorgjevic me një dy golësh. Dita fitore në ndërtimin e pavarësisë e gjitha një inku e në bisedu. Kjo është objektivi i ekipit Beslidhje, sigurisht çdo neshë nga neshë neshë është fitoria. Po dhe neshë arras me ekipin e Kavajs, pavarësisht se një letër duke sikur skuadër nga vendet e funit, për ekip me tradit, kampionatin shqiptar, quna tri që lutër futbol. Që me këta ekipet nga vendi funit, se që nga vendi katit dhe vendi funit janë ekipet që pretendojnë për mazmra nga këtëria. Edhe ekipet vinë të mjullën në zonën e zonën e vetë të rëpsis, në kina veshërsis sa të gjengurin e parë. Pra pas dhe që po ma letë, si thojnë, po kërën e rase, për nuk e sunë shumë nga sunë musit tanë. Shëta shma dhirë, besën e është i skuadrë shumë e re. Nuk është ndeshën me leshën që ne dhe garisim për tre pikëshë. Ne erdhëm e bëhet normal, erdhëm e bëhet ndeshën tonë, por është e skuadrë shumë e fortë, është skuadrë për Superligë dhe sot e tregoj edhe njëherë tjetër. Kërëm suksesin, ndeshët tona janë tre ndeshët e radhës. Në takimet e tjera të vlefshme për grupin A, Burelin poshti Kastriotin me rezultatin 3-1, ndërsa Iliria dhe Kamza u ndalën në një barazim pa gola. Lushnja harron të fitojë duke u ndalur sërish në një barazim 0-0. Në dy javët e fundit, kryesuesit e grupit B kanë arritur të marrin vetëm 2 pikë, një ecuri e cila duhet të shqetësojë trajnerin Bano në një kohë kur barazimi 8 sezonal erdhi në shtëpi dhe përballë një rivali të drejtë për drejtë si Butrinti. Na kemi humbur 2 pikë sesh në fushën tonë, por mendoj që ndaj një rivali. Rruga është e gjatë, do të mundim gjithë njëra tjetrën, nuk është se është e lehtë. Shikoni kalendarin me vëmendje dhe duhet i marrim ndeshjet një nga një. Ne sot vërtet kemi humbur 2 pikë, po duhet i rikuperojmë sa më shpejt. Kështu që aftësitë lojtarë i kemi, aftësitë individuale janë, kështu që përderisa ka ikur vetëm gjysma e kampionatit, mendoj që kemi rrugë gjatë për të bërë dhe shpresojmë gjithmonë që të arrijmë objektivin për Superligë. Normalisht e kishim vlerësuar pasi luanim me kryesuesen, duke pasur edhe ne objektivat tona. Dua t'i përgëzoj futbolistët, luajtën sak me detyrat, por fati jonë me shumë rastet humur apo sëri. Është e treta ndeshje radha si ne po mbasim shumë rastet. Nuk përfiton Dinamo nga ky hap falë si Lushnjës, kur qytetasit nuk shkuan më shumë se një barazim 0-0 në transfert për balë Shkumbinit, tashmë Blu të ndjen dhe konkurencën e Bylisit, që fal golit të shënuar nga Bastriu në poshtën Tomorin me rezultatin minimal 1-0, fitore në të njëjtat shifra arriti edhe Naftëtari përballë Luftëtarit, ndërsa surprizë mund të konsiderohet fitoria e Sopotit
me rezultatin 1-2 përballë Pogradecit. Mirë, kemi ardhë në fund, por nuk mund të ri pa e pyetur profesorin për Dinamon e ti, sepse është në kategorinë e parë të futbolit. Kemi ndonjë shans, profesor, që vitin tjetër të shikojmë në Super League? Apo? Kur t'ja kthejmë fushat që i përdorim për hipizëm, atëherë do dalë Dinamo. Se është prapë e vështirë? Po është e vështirë, se për des s'ke fusha, Bretkoska nuk not fat. Do uj. Do uj. Që që Dinamo e kërkojmë që dali, profesor, në film artistik. Fushën e morën gjermanët, po këtu kush e ka marrë? Këtu e morë partia. Unë shikoj edhe komentet e shumta që vinë në fakt në faqen tonë Fair Play për temat që ne kemi diskutuar në mbrëmjen e sotme, vinë në fund të mbrëmjes tonë. Falenderoj të ftuarit, e cilët diskutuan dhe analizuan çështjet që ne ngripëm për diskutim këtu sot. Zotin Kreshnik Spaiu, faleminderit që ishit pjesë e panelit ton. Zotin Faruk Sejdini, faleminderit profesor. Zotin Artan Pogoni, Tami Koonën dhe Artan Shytin. Si gjithmonë, rikujtojmë edhe një herë golat e javës së 23 të Superligës në një kolazh të shkurtër dhe mirë të takofshim javën e ardhshme. Do të kemi sfida të tjera, çështje të tjera. Shpresojmë që të paktën të kemi një futboll të bukur dhe të kemi tifozë që afrohen në stadiumet shqiptare. Këtu ndajemi bashkë, natën e mirë.